Na burri qysh o? I mrolt, tu nejt krejt vetin, digitronin n'dorë s'e shlon, burri i madh s'e shlon digitronin, apo a tu ngu lajme këtë i ka çu pesh familjen, a ky a tu ngu lajme, s'merr vesh kurgjo lajme, s'ka lidhje burri i madh a ky. Çfarë bu, çka, hajde ato qysh e zbërthen kjo burrni. Apo, s'un i fol na kurkush, ki shpia s'un i fol. Pse i thu ti, pse s'un i fol këtina? Po ki burra i madh. Po nuk mundet more burri i madh s'un i fol na këti. Po pse more mos mi fol këtina? Ka ardhë bedevija, bedevija pi shkretine, ka ardhë e ka kap pejgamberin sa për tesha, bjerëm pare, se s'janë babëstan këto. Sahabët janë çu peshtë ta, ta ekzekutojnë një, ka thonë, nale, nale, prit, jap në pare, se pas ka nevojë njeri për pare. Pejgamberi i Allahut alejhi salatu selam. Andaj, largoni këto burrnia të sokakeve, s'un i fol na këti, ki i ka mrrët e mdhoja, hin dridhën këtë shpia pi ati. Po se di a ka hin faraoni, a ka hin baba. Kush ka hin, Allah? E, shiko, madje faraoni, këtë ju kanë tut përveç grues vet. Gruja vet ka thonë, atë, atë, unë e t'njoh. Andaj, kur e ka marrë Musën, apo, ai ka thonë, unë s'e du, ka thonë, unë e du. Hajt maj, ka. E, i ka tut grues vet. I ka tut grues vet, e ka pas, ka, e ka përkdhel gruen e vet. E janë të na do burrnia të sokaki që s'kanë bojë kurgjo me burrnia.